Rusia po përpiqe të provokoj kaos në Balkan për të shpërqendruar perëndimin nga lufta në Ukrainë, dhe kjo nuk do të ishte e mundur pa Serbin, konkretisht pa presidentin serb Aleksandar Vučić. Kështu ka deklaruar Ivana Stradner, studiuese në Fondacionin për mbrojtjen e demokracive. Stradner, një nga autorët e raportit të parë të Observatorit të Ballkanit Perëndimor, i cili u lançua në Institutin New Lines në Shtetet e Bashkuara, foli për incidentet e fundit në veri të Kosovës, duke thënë se ishte një ëndër e realizuar për Putinin, sepse ishte një mundësi për të treguar se NATO nuk do të bëjë asgjë tjetër përveç lëshimit të ndonjë deklarate. Kjo nuk do të ishte e mundur pa ndihmën e Serbisë. Presidenti Aleksandar Vučić nuk është viktimë e ndërhyrjes ruse. Është ai që mundëson në mënyrë perfekte dhe përfiton prej saj, tha Ivana Stradner. Ajo shpjegoi gjithashtu se për shkallëzimin e krizës dhe më pas depërshkallëzimin e krizës i lejon Vučićit të pozicionohet si ndërmjetës në rajon, diçka që ai mund ta përdorë si mjet pazaresh në tavolinë me perëndimin.